Shtëpia ku Petrit Mama i vrau me thikën e bukës bashkëshorten ishte mbyllur pas krimit. Valentina Mama i Vruzhi do të prehet në Levan, larg banesës ku rriti dy fëmijë me burrën që sipas të afërmve kishte probleme të shëndetit mendor. Për këtë, ata thonë se kishin këshilluar që të ndaj, por 50 vjeçarja sipas tyre rrinte me të për hatër të fëmijëve. Kam pasur konflikte me ai sot dinë ju. Ai në pak ka qenë aty me ta mendore. Jo, ai kemi thënë vajzës, po vetëm nga fëmijët vajza nuk ka pranuar. Petrit Mama i fillimisht tentoi ta fshehë ngjarjen duke raportuar si vetvrasje, por gjurmët e sulmit me thikë mbi trupin e gruas se zbuluan. Përballë provave u dorëzua dhe pranoi se bashkëshorten e vrau për xhelozi. Konfliktet mes çiftit ishin të njohura për ata që i njihnin nga afër. Pun xhelozie dëgjova unë po. Edhe po shumë gabim. Në lagjen Sheqi Madh ku jetonin Valentina dhe Petrit Mamaj, fëmijët thonë se nuk kishin vënë re konflikte. Edhe nga ajo mor me shku habitëm, po them, u habitëm. Njerëz, po them, nuk dim se ndodhi kjo gjë. Kishit dëgjuar? Krimi në familje u shënua mëngjesin e së martës. Petrit Mamaj, pasi kishte masakruar gruan, doli në lagje dhe hëngri buk në një lokal për të dhënë iden se nuk kishte dieni për asgjë që kishte ndodhur në banesë. Ndërsa kur u kthye në shtëpi, njoftoi të vëllain polic se gruaja ishte vetvrar vetëm një ditë pasi përcolli djalin në Gjermani. Por në skenimi u zbulua dhe 56 vjeçari u vënë në pranga dhe në vijim do të dalë para drejtësisë për vrasjen në rrethana cilësuese.